Nesër pritet të filloj edicioni i 7 me radhë i festivalit ndërkombëtar Fair Filmi, cili përkrahet nga Drejtoria e Kulturës në Ferizaj. Sabri Pajaziti, përgjegjës për kulturë sot për televizionin Liria, potencoi se festivali Fair Film është në fazat e fundit të përgatitjes. Ata kanë punuar intensivisht dhe thuaj se çdo gjë është gati për të filluar nesër. Ai madje shtoi se ky festival e ka profilin e vet, ku do të shfaqen filmat të shkurt, këtu do të bëjmë pjesë edhe filmat ndërkombëtar dhe filmat e gjatë. Faktikisht pi shënojmë, si themi, të përgatitjet e fundit, kryesisht përgatitjet teknike, që do të fillojnë festivali i filmit nesër me 2 prill deri me 6 prill. Duhet ta potencojmë këto për shkak që shumica e audiencës janë mësuar gjithmonë që festivali jetë 7 orë, por për shkak disa ndryshimeve që janë bënë në kalendarin e aktiviteteve kulturore në Drejtorinë e Kulturës, festivali i filmit është vendosur në prill. Pak a shumë ka qenë një kohë ngushtë, por megjithatë kemi punuar intensivisht dhe thua se çdo gjë është gati që nesër të fillojmë me filmin Nëntori i ftoft, një premierë veçantë që ka shëtitur shumë festivale botënore, film por edhe nga Qendra Kinematografike e Kosovës dhe për herë të parë po shfaqet nëse përjashtojmë Prishtinën, për herë po bëhet premierë në Kosovë. Festivali ka profilin e vet, domethënë do të shfaqen filma të shkurt që do të jenë konkurrencë, filma ndërkombëtar që janë përzgjedhur nga stafi i festivalit filmit, për shkak që gjithë ato aplikime që kanë ardhur normalisht që smund me u shfaqë gjithë. Këta janë shumë një konkurrence, pastaj natën e fundit ndahen çmimi për katër kategori, filmin e animacion, filmin dokumentar, filmin eksperimental dhe filmin e luajtur. Domo këto katër kategori. Ndërsa filmat e gjatë që do të shfaqen jashtë konkurrence, janë filma siç e thash Nëntori i ftoft, do të shfaqet filmi Love Me, po ashtu një film turk i cili ka qenë fitues në festivalin e filmit edhe në Prifest edhe në Ferizaj. Edhe kemi kënaqësinë që do ta shfaqim më njëherë për shkak që edhe audienca ka kërkuar. Pastaj festivali pak a shumë ka një farë karakteri edhe turistik, domethënë kemi planifikuar disa vizita turistike të bifurkacioni, ndoshta pak në Prizren, çka po di, shofum. Fair Film gjatë këtyre 7 viteve ka bërë edhe miq të rinj anë kënd botës. Ata vinë çdo vit dhe ndjekin festivalin në qytetin tonë, ka thënë ai. Ai vëri në dukje se ka edhe shumë vullnetar të cilët janë mjaft aktiv në çdo edicion të Fair Filmit. Fair Film gjatë këtyre 7 viteve ka bërë miq anë kënd botës. Edhe natyrisht ne nuk i kemi edhe fort kushtet edhe financiare që si themi të akomodojmë gjithë ata mysafir, po të paktën këta që do të jenë pjesëmarrësi, do të prezantojmë filmat e tyre. Kemi arritur që të sigurojmë akomodimin dhe ushqimin për ta. Normalisht gjithmonë përkrohet komunës së Ferizajit. Do të ripotencojmë grupin e vullnetarëve që është shumë aktiv, madje edhe është dashur të bëjmë një selektim edhe te grupi vullnetarë për shkak që janë shumë të interesuar. Në sa tjetër është që në filmat e shkurt kryesisht janë të interesuar njerëz filmbërës, jo vetëm për Ferizajit, por Prishtinës, edhe njerëz që pak a shumë janë si themi në fushën e filmit. Ndërsa të filmat e gjatë janë kryesisht audienca e gjatë, domethënë njerëz të rëndom që kanë dëshirë me pa film gjatë që pavarësisht profesionit që kanë. Kështu ai pohoi se kemi vështërsi të cilat i hasim gjatë këtyre aktiviteteve, pasi që në Ferizaj nuk kemi kinema që filmat të shfaqen aty, mirë po ai kemi teatrin ku thuja se të gjitha aktivitetet realizohen këtu, ka thënë ai. Ne jemi pak keq me objekte këtë vit, për shkak që ende kinemaja nuk është rregulluar dhe Ferizaj nuk ka kinema siç nuk kanë edhe qytetet e mëdha të Kosovës, po natyrisht na duhet të bëjmë si themi të pamundurën kryesisht filma që shfaqen në teatr, do të thonë kënë më improvizuar, po me që festivali ka karakter festiv nuk është e domosdoshme që të jetë kënë moja, për shkak që festivalet mohon edhe në ambientet të hapura në për pjesë turistike në afër lumeve, liçenëve e tjera. Fair Film është edicioni i 7 me radhë, i cili po mbahet në qytetin e Ferizajt, ku të gjithë të interesuarit gjatë këtyre 4 ditëve e kanë mundësinë ta ndjekin këtë festival ndërkombëtar, duke u përfshirë edhe shumë të interesuar jashtë Kosovës, të cilët e vizitojnë këtë edicion.